Gjatë interpelancës së sotme, ngjarjen tek Spitali Onkologjik, Ministrja e Shëndetësisë Albana Kociu e cilësoi si skandal një grupi individësh që kanë thyer çdo element njerëzor dhe profesional i cili përbën fajtërënde të patolerueshëm në nivelet e një krimi që hyn tek veprat kriminale, ndaj secili prej tyre, tha ajo, duhet përgjigjet për çdo veprim të kryer. Zonja Kociu tha se po përgatiten ndryshime në ligjin për urdhrin e mjekut për të shmangur konfliktin e interesit, duke i penguar mjekët që të punojnë edhe në spitale publike edhe në ato private dhe për të zbatuar etikën profesionale me pacientët. Ndërkohë ajo renditi investime në spitalin onkologjik që kanë përmirësuar shërbimin e të. Vetëm në QSUT janë realizuar mbi 100 milion euro investime në këto vite dhe është bërë mundur që spitali onkologjik të jetë shumë më mirë i mirë pajisur dhe i mirë furnizuar me barna se më parë. Buxheti ynë për kimioterapin është katërfishuar duke minimizuar në maksimum rastet e vonesave apo pamundësit për të ofruar kurim në spitalet publike. Por deputeti i opozitës Zheni Gjergji theksoi se sistemi shëndetësor është mbërthyer nga korrupsioni i qeveritarëve të lartë, të cilët mundohen sipasaj t'ia kalojnë përgjegjësinë disa mjekëve që dyshohen nga drejtësia për shkeljen e detyrë për të marrë fitime të paligjshme. Ajo shtoi se edhe buxheti për onkologjikun është shkurtuar, ndërsa renditi nga ana e saj një seri problemesh në atë spital. Po aq të vërtetë ajo ka përplasur për arsyve dhe kontrolli i lartë i shtetit, raportet e njëpasnjëshme, të cilat ngrejnë alarmin mbi mungesën e medikamenteve të domosdoshme, për shkaqe papërgjegjshmërie të komunikimit midis QSUT-s dhe spitalit onkologjik, për mjekime të skaduara për të cilat nuk zbatohej rregulloria e asgjetësimit dhe evidentimit të tyre, për mungesë trajtimi me kimioterapi, për mungesën e funksionimit të ortovoltazhit dhe braktit të terapisë, e së fundi për mosvënien në punë të aparaturës së kobaltit. Ndërsa qeveria dhe opozita vazhduan edhe sot debatet me shifra kontradiktore cituar nga burime të ndryshme dhe fajsim të njëra tjetrës për politizim të situatës në sistemin shëndetësor, prokurorët vijojnë hetimet për aferat korruptive tek onkologjiku. Gjykata e Tiranës vendosi një javë më parë në ndryshime për shpërdorim detyre në arrest shtëpie një mjek dhe një farmacist, si dhe në masën detyrim paraqitje 5 punonjës të spitalit publik dhe të një klinike private, si të dyshuar për abuzime me pacientët e onkologjisë. Në radhët e të dyshuarve është edhe zëvendës drejtoresha e qendrës spitalore universitare Nën Tereza, Brikena Qeriazi. Ata dyshojnë se kishin ngritur një skemë abuzimi në dëm të pacientëve të onkologjikut, duke u krijuar pengesa artificiale në spitalin publik dhe duke i drejtuar për qëllime përfitimi në klinikat private, akuzat të cilat ata nuk i kanë pranuar. Situatën e vështirë në spitalin onkologjik, krahas pajisjeve, ilaçeve, mungesave dhe hetimeve për abuzim, e rëndon edhe rritja e numrit pacientëve me tumore në afro 6000 raste të reja çdo vit, ndërsa Shqipëria i ka tashmë sëmundje tumorale si shkakun e dytë më të madh të vdekshmërisë. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.